Fillimisht të shpreh kënaqësinë time dy fisht që sot jam këtu, pasi që shumica juve ndoshta e dinë që jam me pradhin nga Prespa dhe gjindem pranë në bashkëvendës të mi për shkak të lidhjes të manastirit Prespas. Shumë është me rëndësi dhe është një përshëndese, përgëzoj vendimin që veshën tubimin e dytë, takimin e dytë të mbahet në manastir, që të tregohet një simbolik ndaj vendbanimeve më të vogla me shqiptar në vand, të cilat ndoshta disa struktura e llogaritin në mënyrë kalkuluese në bas numrit votuese, mirë po shumë më rëndësi që çdo herë të jetë pranë një vendbanimi si manastiri, qyteti të Kongresit të manastirit dhe të alfabetit, për të treguar seriozitetin e qasjes të këtyre funksionarëve kësaj strukture me ju, që të gjenden pranë jush dhe të punojnë në zbatimin e premtimeve programore dhe rritjen e performancës të ekzekutivit në atë mënyrë që ta ndini efektin pikërisht ju. Pika e dytë që duhet ta përmand është çështja e integrimeve evropiane, të cilën edhe Zotri Musa e përmandi. Edhe në atë pikë, edhe pse në fillim të këtij procesi ndoshta dikush deshte ta defokuson, ta tregon sikur neve po bëjmë ndonjë veprim që është në kundërshtim me këtë proces, unë shpreh kënaqësi të madhe që ky grup e ka qartë orientimin e integrimit me Bashkimin Evropian dhe fund fundit edhe me vepër, përveç deklarativisht edhe me vepër, e kemi dëshmuar qoftë unë si deputet në kuvend kur ishte reziku i formimit një shumice të re e cila mund të devionte orientimin e vandit drejt Bashkimit Evropian, qoftë kolegu Izet Mexhiti dhe kolegët tjerë të cilët vazhdimisht me një konsistencë kanë dëshmuar që punojnë dhe veprojnë për integrimet. Pika e tretë dhe e fundit, për shkak se duhet që të lapsir më shumë kolegëve dhe juve, është edhe çështja e asaj që e përshëndes dhe më gëzon fakti që përveç në vend se të rinë në përzyra, jam pranë popullit, pranë jush, pranë strukturave, për t'ju asëqaruar gjithë situatën dhe procesin, që mos informoni vetëm nga mediumin për të dini për çka bëhet fjalë. Tu bëhet fjalë për një debat i cili ka vetëm një qëllim, që ta përmirëson performancën e subjektit dhe së bashku të ketë të shkojnë të ecin drejt sukseseve tjera. Në çdo ekip, qoftë sportit, qoftë çfarë do organizimi, në rast se performanca nuk është e kënaqshme, nuk është tragjike që të bëhen zëvendësime të bardhëve të funksioneve të ndryshme. Për këtë shkak, edhe njërë prej këtu, si së ndonë qanë, po edhe nga manastiri, apeloj të organet përkatëse të Bashkimit Demokratik për Integrim, që këtë proces të rumbullaksoj sa më shpet, në atë mënyrë që gjithë së bashku, qoftë edhe ne si deputet, të jemi të fokusuar sa më shumë në projektet konkrete, në atë mënyrë që të keni benefit sa më të madhë. Sa më shumë zgjatë kjo proces, aq mund të bëhet i dhimbshëm dhe aq më pak kemi mundësi që të fokusohemi në projektet konkrete. Dëshiroj sukses të gjithëve, shëndet të plot dhe po ashtu uroj që ky përkushtim të vazhdojë dhe më tutje nga kolegët e mi me të cilët jam duke bashkëvepruar. Nuk mundet një individ të bëj gjëra të mëdha nëse nuk punon në mënyrë ekipore, për atë shkak edhe unë e falenderoj zotin Izet Mexhiti, i cili më ka ftuar dhe më ka inkuadruar në këtë nisë, në atë mënyrë që së bashku t'i japim rezultate më të mëdha. Çdo të mira dhe pa të shëndet.